Lasim përgjera të bukura ta një përdhurata fantastike që mund t'jenë në javën e martesës, në javën e dashuris. Kok e këm në dashuri është historia një Don Zhuani, i cili bie në dashuri me shoqen e ti të ngusht, teksa po e ndihmonte që kjo e fundit t'i merte, t'i bënde për shtypje të, të rishte vëmëndjen e një tjetër buri. Æ, është një komedi romantike shumë e bukur nga Tessa Baili, e cila është dhe vijimi romanit na ishte një verë, po më thoshtë Loretta Loreta Berhami që është në studio me ne, që është duke u ekranizuar si një komedi romantike të për e bukur, mirëse erë Loretta Loreta. Mirëse të gjitha. Gjithmonë dini të zgjithni tituj edhe ti përshtasni edhe me kontesti në cilin mund t'i tjetohet, ose uh, për t'i bërë për vete audiencat, mirëse erë dhe këtu në rezenton. Falenderoj. Um, është, është komedi romantike, sepse po afrohemi me Shën Valentinin, uh, bëtimet pegi e ka bërë pak si tradit këtë gjënë që përpichemi të ndjekim aty ku mundemi pak të themi aktualitetin a, dhe festat mm -hmm. a, dhe a, prej vite është tashmë para, para shën Valentinit hedhim në trek gjithmonë një titull që ka të bëj pra ose që analizon dashurin a, erosin pasionin ose është a, një trilim a, se kjo është mm -hmm. romans është roman, është dhe është romans a, por që mund të a, ledzojt në qift, mund tjetë një mënyrë e lezeqme për të arktuar, do shtë për të kaluar një mbas dite apo një mbrëmje shën Valentini, dhe zë diskutohet edhe si dhurat. Po me batutat që ka brënda libri, me siguri që do jetë perfekte për... Autoria njëhet për faktin dhe të thënë është, është gogja mjeshtre e pjesës e, e dialogjeve dhe mënyrën se si i bën ato, jash zakonisht dinamik dhe vërtet shum, shumë fani, është shumë argëtuese, pra uh, ziskutohet uh, dihet që janë libra romantik, dihet që përfundojnë mirë, ajo është dhe pjesa e bukur e uh, këti libri dhe gjithë koleksionit fluturzat, zëtë, ku libri bën pjesë, pra ideja është që ledzuesit her pasere duan të ledzojnë një libër që um, të relaksojnë, ose të themi të mos ketë reziku e krimit të një angthi, të një të, të, si të, të, të shtimit të dramaticitetit që ndoshta e kanë në jetën e tyre dhe nuk po kërkojnë diçka të tilë, po kërkojnë diçka që ti qëtësoj, diçka që uh, ti tja, tja gjyros pak ditën me, me tonalitetet e rozës. Dhe janë sa batuta të, ja? që i mbanë mund dhe i përdorsh edhe në mardhënje në qift. De, dhe, po pra, pra edhe mua më përshirë shumë teza se është, është pikërisht ndryshë ndoshta nga disa autore të tjera, që gjithashtu janë shumë të zonjat në këtë zhanër, uh, si ka këtë shumë ere, është shumë ma e qlirët në, në, në biset, uh, është shumë pasionale, bile se quajnë mjeshtria e um, uh, fjallëve të pista. Po, e vërtet. Se në libër në liber ka pjesë uh -huh, dialogu, fjallor, ku gjyra të thuen shumë troqë, uh -huh. dhe i bëj komplimente dhe, dhe për këtë e se ja ka dhe shumë mirë të sjellë. I kam përstatu shumë mirë, për dhe të artisiel, a, a, që kam përstuar dhe ka sjellë në realitë. Këshu që dhe, Mun prandaj, prandaj dhe e përzjodha, sepse kur, kur lezova na ishte një verë edhe më pas koke këmë në dashurim, mua më, më rodhën njërë zakonisht të shpejtë. U përfshiva ke personajet, më, më argëtuan, kështë që mendova, ndova, oke, okay, janë shtesa e dukur në koleksionet. Gjithka ndodhë në bi jetën e tre personajeve kryesor, mm -hmm. dhe zhvillohet në dy linja, apo jo? Pa, 4 faktikisht, pra në dy qifte. Mm -hmm. Në linjën e parë në, në ishte një verë është Historia e Pajperit, motrosë madhe. Pra, dy librat janë, si historia e tjetër. motrave e Bellinger. Mm -hmm. është motra e madhe, është një influencer, është një vajzë i është zakonisht e bukur, që de facto nuk është se ka bërë në një gjërë në saj, po është e famshme sepse është e bukur dhe bërë njëtë qefi me parat e njerëkut. është një tip Paris Hilton, mm -hmm. të themi, paka shumë. Të përthënë, unë kërë lecëja e libër ma kujton dhe atë si personaj. Mm -hmm. uh, por kjo gjë, normalisht i ka sila saj komplekset të mdhaja, pra ndihet, që të gjithë e perceptojnë dhe dyshon për vetën e vetë që ajo është dikush më ndjelet, dikush që i mungon një bosht i brëndshëm, dihet e pa të bëj qëfar do loj gjëje, pa brendësi. Dhe përshka këtë një dëmi, të dëmi të disa herë, të disat që bën, njerë ku e, e dënon, që ajo të shkoj dhe të kaloj një verë të tërë, dhe të reflektoj mbi stilin e jetës ësësaj, me qëfar përbërnë për jetën për gjithësit që ka marë tjere-tjere në Westport që është kuj qytetja qy, qy e peshkatarve nga e cila vjen i ati i cili ka vdekur, a? Pra ndaj ajo është me njërë, pra nëna është martuar, është rrimartuar dhe um, zbulon, a? zbulon se nuk e dinin që bë, vinin nga kuj qytet dhe i ati ka qënë në profesion peshkatar, uh -huh. peshkatar nga foresh është një unë nuk e dija këtë gjë, po është një profesion, nuk është përshkatari thjeshtë, pra janë do, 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 do gogja aftësi dhe bëjnë shumë para, sepse është një nga profesionet më të rezikshme në globë. Dhe shkojnë në Westport dhe aty fillojnë, fillojnë aventurat e të dyja motrave, Hana nuk është e dënuar, pra është motra e dytë dhe është personaj kërësor në koke këmë, këto... këmë në dashurit, që në vjenë në koke këmë në dashurit, shkojnë në Westport dhe aty do takohen me me shkatar dhe aty do filloj Dhe fillojnë historit e dashurive paralele të themi që kanë të, të, të në kohë të ndryshme, sepse në fillim vjen Piperi dhe Hana ndodhë më vonë. Mm -hmm. Dhe Hana vazhdojnë uh, historin e sajtë të dashurisë, që të, të prekim pak për mbajtje, ndoshtë ajo dheri në fund fare për tualon alon kërështë e lezuës. Atere, që më përqenë mua ke historie e dashurisë e Hanës, është që ndryshe, të themi është pak uh, <clears throat> në antitez me atë të Piperit, pra në qëpë uh, Piperi është këpë personajë që shpjegova që është shumë gazmore, ekstroverte, po mendje letë, Hana është gogja më introverte, uh, më, më puntore, më serioze në gjërat e veta, dhe lidhë shëqëri me Foxin, që është njëri nga përshkataret i cili është një Piper mashkull, pra është jashtë zakonisht i bukur, por është rritur që që nga nëna e ti dhe gjithë shëqëria, është rritur duke pasur mbi vete uh, këtë projekcionin uh, e një personi që um, nuk mund të bëj asgjë serioze në jetën e mm -hmm. ti. Dhe përgjorisht dhe Hana nuk e mendon të kush që e do të binte shuan, një ditë në dashurimet. Dhe të. kaq, kaq, a i nuk ka aftësi për të qënë asgjë më shumë, edhe nga pikpare profesionale, edhe nga pikpare private, personale, dhe, dhe. dhe normalisht që është një person shumë i kompleksuar dhe është gati mua o bërit pusëqesh, ku të sepse njehë personajnë më në mënyrën se si fletë, më në mënyrën se si arsu e tonë dhe ëshehë që është dikush me shumë fatë, se bukuria në vetë është fatë, po të keshë dhe një botë të brëndshmet, të keshë ndihë shmërija, është je, je personi kompletuar dhe të mos ndihesh kështu, mm -hmm. sidomos një qunë, një burë, është diçka dhe i diku e rralë në komandit romantike. Mm -hmm. Zagonisht janë femrat gratat, ato të, që, që, të dëmtuarat to. dhe jo dhe jo të qunat, dhe në këtë rast është shkëshu dhe mua më ka përqyre shumë në e si personash, dhe mënyra se si këta të dy përpichen të shpëtojnë njëri tjetëri. Dhe ja rrina po jo, pas taj duhet. Dhe, dhe ja rrina po jo të bëjmë për vete njëri tjetërin, sepse ne e cekëm dhe pak më herët, që Foxi po ndihmonë Hanën në një raport tjetër të sajnë, apo jo, pra, sepse... në një personaj tjetër. Po pikrish, sepse aji është, është këtë personajë që nuk ka lidhje serioze, a, a, dhe këta të du janë vetëm shok, shok një, janë një që të qëtë uh, Dhe, dhe uh, Hanën ndërko, tash, është person shumë serioz dhe është i dashuruar në basë një regjizori, pra ajo kërkon tipin intelektual, provar, um, dhe, këtë gjëne erët shumë um, shumë të themi gati, gati gjusëm de, në depresion, kjo është tipi saj i zakonë shumë, mm. themi, dhe uh, duke qënë se dhe Hana ka komplekset e veta si fmi i dytë, ndihet gjithmonë në vënd të dytë, ndihet që nuk është protragenist e jetës e saj, ndihet që asë njëri nuk ja varë mjaftu e shumë, se ajo nuk e meriton këtë lojve mëndja, ajo nuk është udhë ajo është personaj dytësor, sekundar mm -hmm. në jetën e saj, dhe këshu që nuk ka kurajo, nuk ka kurajo të bëj veprimet që duhet bëj, që të marri jetën e saj në dorë. Dhe të rikisht foksi po e një monë që të bëj këtë të lojnë, bëj lojnë këtë vizje. Të bëj këtë lojnë vizje, por ama, se që farë ndodhë? Se ja ka marrë foks i mëndjen, me bukurin, me tipin e ti të të qënit si tip Don Juani, si këndër për mëndet të rëpasere, apo me batutat e ti, apo me mënyrën se si aji është pak proktetir protektiv nga ndaj, ndaj hanës, ndaj profesionin, duke e shtyra të dhe në profesionin e veta, po jo, cilë uhum. ndoj që ta uh, vazhdoj. Uh, her paser, autoria uh, nga tregon edhe mesajet me njëri tjetëri, oh. që janë oh, ka, ka, të shkurtra, oh. lakonike, direkt si që, ma ndikë shumë e gjitha, oh. oh. me orarin për katës, oh. dhe se cili, me oh. uh, shkëmbime dhe mesajet, që fari thonë njëri tjetërit, këtu jemi në fillimet fare të historis, por jo të historis të dashuris, por të komunikimeve që bëhen me njëri tjetrin teksa sa bëjnë prova për shfaqen e parë që ka, që ka hana. Ta. Ishte shumë i bukur, jo vetëm e batuta, jo bëjmë vetëm e stjelimin e karaktereve, apo edhe rjeth vargu, rjeth paragrafi në paragraf, të bëmë për vete, ndaj edhe këto libra në një kohë të tilë duen ledzuar, duen bërdhurat. Ko ke këmë në dashuri, ishte dhe shumë e njërë autoria në TikTok, Nëse klikoni emrin e saj. është e zakonshme, shumë aktive. Unë faktikisht nuk e dija, kur bleva të drejtat për librat, se nuk e kam TikTok-un. Në me thënë, nuk kam profil për pishëm në së futet. Se bol kam shumë pa ko. Po kjo autori, që ne, unë e njohur me miliona djetës. Në pas taj, para një jave, kur po përgatit e sha për të promovuar librin, e pash ishte, dhe është vërtet shumë artuese. Po, sepse është vetja vetë, pra... Do njërë të duke... E për të të pra... dalova, dalova shkrymin. Mm? Do njërë të duke, si kur aty edhe në TikTok, rëfen pjesë uh, nga libri, do dhe në batutat i ka të tila, uh, dialogët që bën, reagimet, pa, uh, shumë fani dhe si të tipë. Më më përqenë shumë, se për shumë të silte dhe idea, imaginoni një tip kështu, si kur të bjerë në me një tip ashtu, unë nuk kam kota shkruaj këtë libri, po kush do të shkruaj libri, mund të ashkruaj edhe vetëm të më thot falem dhe është tipë, është personaj shumë i lezeqë. Edhe aqë më tepër që libri parë na ishte një verë, po e, ekranizohet si një komedi romantike, por lezoni fillimi shkoke këmë në dashuri dhe më pas do të vijë dhe faza tjetër, besoj të do të ekranizohet. ishte shumë e bukur shpresoj, për të parë në ekran. Shpresoj, si, ja, është, është si, si shkrua i tur për të parë si film, është e vërtet. Të falenderoj shumë, të roj shumë suksese, dhe... shumë shumë suksese në gjithë gamën e botimeve të shpiz bëtu e përshëndetemi me Loretën, përshëndetemi me shikuesit të tanë, nesër, falem deri që në ndoj